sot për përja shtime ta që ne nuk i njojmë. Qëfar do me thënë kjo, do zjeni me bodyguardet? Mund ta pyesësh zotin nga zbardhi, t'jap sqarime dhe do t'jap edhe për të. Edhe të gazet tashin, sepse jemi tek deputetët dhe sjellja e deputetëve, edhe mëson rastin e gazbardhit. Dhe zoti Gogu thotë që do mbajnë përgjegjësi penale, sepse në mpunësi i shtetit nuk pengohet tek puna. Ndërko penguesit, në thonjza, se nuk janë pengues, janë deputetët e kuvendit Shqipëris, që brënda salës kanë të drejtën e sjellje së tyre në çfarë do lloj forme e ka të garantuar me statusej. Mund bëjë dhe revoltën, mund thyë edhe karriken, do marri dënime administrative, por s'ka lidhje fare me krahasimin që bën që një qytetar i thjesht futet në burg, këto kanë shkelur ligjin, këta janë ligj thyës, sepse për qytetarët e dimë si veprohet. Dhe zoti Gogu e di shumë mirë që në sallën e parlamentit, deputeti që përfaqëson jo vetëm e tij, por dhe ata që ka votuar, ndërmerr çfarë do lloj veprimi që atij t'i duket e përshtatshme për interesin e publikut, për interesin e forcës politike, për interesin e demokracisë. Dhe në rastin konkret, ajo që bën çudi nuk është pse veproi opozita sot të bllokojë seancën, pamje tilla i kemi parë në vazhdimsi në shumë parlamente. Çudia është tek mënyra e sjelljes infantile, arrogante njëkohësisht e atyre që sot drejtojnë parlamentin. Si mundesh t'i fikësh dritat e parlamentit ti, sepse deputetët po protestojnë aty dhe nuk duan të